Adelina Tahir ka arritur qëllimin e saj për të fituar zemrat e rinjsh, të cilët edhe e admirojnë pa limite. Një nga vajzat e cila është nisur të përfolet shumë për gjërat e bukura që sjell, është Adelina. Edhe pse në mediat roz merrem shumë me ta, për Adelinën është e qartë se më nuk është qëllim të bëhet edhe më e famshme, por të bëjë një jetë diçka që do ta lëjë shenjë për të mirë. Subscribe kanalin tim që të cilët të rejat e pundit nga showbiz i vendorë. Sot Adelinën e pam në një ndër momentet më të veçanta. Ai moment është afër burrit të saj. Është e qartë të kuptohet se jeta e Adelinës po shkon më së miri. Serioza shihen duke o përkëlevur. Po thuaj se çdo javë media shkruajnë për këta të dy. Ata po darkojnë së bashku, por neve na ngelen sytë të kunaza prej floriri.